Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni listi përzilës për të marrë një uftimet më të reja. Falimin derit! Keni parë në ëndër si kur jeni shtatë zënë, ja si e shpjegon ekspertja. Shihni në ëndra që kam të bëjnë me shtatë zënin. Atena Laz jep një shpjegim të detajuar për këtë, si autore e një libri që ka të bëj pikërisht me ëndrat që shohim. Si pasaj, një ëndër e tilë nuk do të thotë se ju jeni shtadzën, por pa tjetër sinjalizon diçka. ëndrat për shtadzanin mund të kenë interpretimet të ndryshme në varsit të kontekstit dhe përvojave personale. Këtu do t'ju tregojmë disa kuptimet të mundshme. Qfar do të thotë një ëndër shtadzanie kur nuk jeni shtadzën? Kjo është një thirje për ndryshim në përgjithsi të ndërosh për shtatë kur nuk jene të vërtet shtatë mundet që të pasqyroj rritje personale, transformimin ose pritjen e një ndryshimi apo në gjarje jetë rëndësishme në jetën të uaj. Ndra të shtatë mund të sinjalizojnë gjithashtu për një dëshirë për filimet të reja, kreativitet ose zhvillimin e një ideje të rëndësishme, dhe kuptim plot, është gjithashtu e rëndësishme të meren parasysh detajet dhe emocionet specifike brënda andrës për ta kuptuar më mirë. Kjo shihet si një shenjë pozitive e fertilitetit, po ashtu është një shenjë se ju jeni të përgatitur për një situatë të re në jetën tuaj, dhe kjo situat mund të jetë edhe të bëheni nën. Nga ana tjetër nëse keni qënë të lumë të rgjatë ëndrës, atë e herë kjo mundet të tregoj se jeni në faza produktive gati për të sil në jetë diçka të re. Atena shpegon se shumë gra shohin ëndrat të tila por përjetimet janë të ndryshme. Por në rast se kjo ëndër ka të bëjë me idene një biznesi, në momentin që ju shikoni në ëndër, Se si në jet një fëmi, mund të simbolizoj fërmëzimin e punës ose thjesht një mënyrë e re të menduarit, pra një bebe e përsa lindur në ëndër për kthehet në një projektuajin për të cilin keni punuar gjatë, pa dyshim, si që thot edhe analistja, në fund fare, ëndra të tila shohin edhe ato fajza të cilat janë në një fazë dëshpëruese për të pasur fëmi dhe ndoshta nuk po mund e ndot. Ky është kuptimi i ëndrave që ne shohim më së shpeshti. Ekzistojnë disa ëndra që gjithë e cili prej nesh i ka parë të pak të njëherë në jetë. Në përmjet ëndrave, ne mund të përmjërsojmë cilësin e jetës tonë. Dhe këtu do të gjeni të listuara ëndrat më të zakonshme dhe rëndës e tyre, psikoemocionale, si kur të ndjekin, një nga ëndrat tona më të zdakonshme është të shojmë se dikush po në ndjek, angthi që kemi në ato ëndra në pak sekonda të regon gjëndjen ton psikologike në jetën reale. Stresi, frika dhe nevoja për të shpëtuar nga diqka, dikush ose një situat shqetësuese, në jetën ton të vërtet shprehet për mes ëndrës. Uj, është një nga ëndrat më të zakonshme që diku sheshe. Nëse uj nuk na pëlqen, Një ëndër është e rësirë e pistë për mbytja me valë të rezikshme ose në përgjisti të pashpres, ëndra jona parelemeron që me njëherë të organizojmë ndjenja tona, dëshmojmë për plotëstin emocionale. Rënja, ëndra më e zakonshme, është rënja e pakontrolueshme e papritur dhe ndonjëherë mjaft e frikshme nga lartë të stit. Këto ëndra të rëgojnë qartë umbje në kontrolit në disa situata që përjetojmë në jetën reale. Vdekja, tradicionalisht vdekja mund të shihet si një shenjë negative në ëndër për staj i përketa ardhmes. Por interpretimi i saj psikologjik është mjaft i rëndësishëm dhe i ndryshëm. Vdekja nënkupton një ndryshim të madh dhe ndoshta radikal në jetën e personit në fjalë. Ne gjithashtu vëzhgojmë elementë të tjerë të ëndrës ku mund të kuptojmë nga cila fushë përfaqëson kë ndryshim. Foshnja, nga pikpamja psikologjike, ëndra paraqet diçka të re një ide e re, cikë liri, mundësti të reja, por edhe rinovim të botës emocionale dhe shpresës. Shikoni në ndër para, ja që farë kuptimi ka në ndrat e tila, para se të tunë të shkokën në shenjë mos bestimi, me mendimin se ndrat nuk kanë dikim në jetën tënde, ki parasyrë se shkendësëtarët kanë zbuluar së fundmi, se ëndrat ndikojnë edhe në sjeljen ton gjatë ditës. Në studimi publikuar pak kom më parë nga një ekip i shtetëve të bashkuar ata Amerikës dhe atyre Britanik, arritë në konkluzionin se ëndrat të veçanta ndikojnë në jetën ton. Studimet e kaluara kanë zbuluar se ëndrat mundën të ndikojnë në veprime tona si edhe në gjëndjen ton emocionale. Sigurisht, Freud, baba i psikoanalizës, pajtohe me mendimin se ëndrat janë rruga drejtë së pandërgjeqmes dhe këtë e tha qështë në shekullin e nëndë të mbëdhjet. Por qëfar do të thotë nëse shikon para në ëndër? Në ëndër, parat mund të reflektojnë fuqi dhe pushtet, energji dhe vetë besimë. Gjithashtu janë plotë dy tipa të ëndrave me para që njërzit shohin më shpesh, fiton para, është një ëndër e cila ka të bëj me dëshiren që do të thotë triumfim që mund të kesh ndeshur ose mund të ndeshesh në aspektet të ndryshme të jetës. Kjo ndodh atë herë kur ke dëshirë, por edhe fuqi për të tërhequr atë që dëshiron të kesh më shumë në jetë. Gjen para, Nëse shikon në ndër, si kur gjenë para në një qantë ose të portofol, kjo mundet që të përfajsoj një vetë vlerësim dhe aftësi për të vlerësuar aspektet e lbësore të jetës. Nëse para që po ndëroni nuk janë tuajat atëherë ndoshta, po merë një kredi për diçka që dyshon se i meriton. Shihni në ndër Të njëtat ëndra zbuloni qëfar dhe të thot kjo. Në ëndrat të përsëritura, protagonistët janë shpesh njërës që ne i njohim. Në fakt, ato mund të jenë saktësisht të, të njëta gjdoher ose vetëm të riciklojnë të njëtën skenar ose frik. Me gjitha të ka disa linja, komplote ose tema që janë të zakonshme në ëndrat të përsëritura. Kjo përfshin, rënja, fluturimi, aksidentet automobilistike, kërkimi tualetit, pa mundostia për të përbaluar shpenzimet e shtëpis, pa mundostia për të folur, rënja e dhëmbëve, sulmimi, lakuriqësia publike. Ideja se ëndrat kanë kuptime të fshehura në përmbajtjen e tyre, ishte një komponent populori teoristi ëndrave freudiane. Me gjitha të kak pak prova për të mbështetur i den se ëndrat me të njëtën përmbajtja ose tema kanë të njëtën kuptim për të gjithë. Si do qoftë, shqyrtimi kuptimit të ëndrave tuaja për ju personalisht mund të jetë kutim plot veçanërisht në një kontekst terapeutik. Përjetimi ëndrave të përsëritura mund të të tregoj që është jethem helore pabarësisht nga përmbajtja e ëndrës, të rriturit të cilët përjetojnë shpeshë ndrat të përsëritura, priren të kenë shëndet më të dobët psikologjik se sa ata që nuk e bëjnë këtë, dhe shumë ekspertë besojnë se kjo mund të jetë një mënyrë për të marrë me nevojat e pa plotësuara ose të përpunuar traumat. Një teori tjetër është se ankthe të përsëritura mund të kenë ken dhënë para ardhësve tan një shans për të praktikuar zbulimin dhe shmangin e rezikut. Njërës që përjetojnë stres të shtuar psikologjik priren të kenë, më shumë mëndra negative të përstëritura me gjithë mungesa e stresit, nuk shëqërojt me ëndra të këndshme të përstëritura. Nësë dhe doni të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko, subscribe, juftojmë gjithashtu të bërë një like në video tona nësë dhe i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falimin deri që e pat videon në tonë, shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falimin derit.